Avokati i njohur paralajmëron tërmet në shtator. Rama nuk do të jetë më kryeministër. Do të ketë lëvizje shumë të mëdha në Shqipëri. Fatmir Merkoçi, avokat, një nga themeluesit e Partisë Demokratike, nuk u përfshi në listën e hartuar nga Basha për të votuar si antar i Këshillit Kombëtar. Sipas Merkoçit, vjeshta do të sjellë ndryshime në sferën politike. Deri në shtator do të ketë lëvizje shumë të mëdha në Shqipëri. Në shtator do të kemi një qeveri tjetër. E kam deklaruar se në shtator Rama nuk do të jetë më kryeministër. Ardhja e ministres së brendshme të Anglisë është një event i madh. Edhe ardhja e Rikerit ishte një domethënie madhe si për opozitën edhe për opozitën. Po ta shihni ka një frikë, po shesim njëri tjetrin për të fituar pikë kërshin ndërkombëtarve, ka thënë ai.